Gentian Kalmi është emëruar nën kryetari i Bashkisë së Durrësit. Prej rreth një viti këtë detyrë në institucionin e qeverisjes vendore e ushtronin Florian Tahiri dhe Arbër Braho, ndërsa nën kryetaria Emiriana Sako është kryetari në detyrë e autoritetit vendor. Referuar jetë shkrimit të Gentian Kalmit, ai ka kryer studimet e larta për ekonomi dhe administrim biznesi. Po kështu, për një harë kohor 7 vjeçar, 2010 deri në 2017, ai ka qenë përgjegjës i financës në shoqëri prestigjioze të sektorit privat që merren me tregtimin e automjeteve. Nën kryetari i sapo emëruar i Bashkisë së Durrës, Gentian Kalmit, më herët ka mbajtur postin e zëvendës drejtorit të shërbimeve administrative në Spitalin Rajonal Durrës.